Timit në Kapixhik. Era pula qojke. U gëzova. E, thash, pas kam bo fermë të pulave. Jo, veç dy pula. A ato pak nus. Sa mi orë shpijës era fukarallëk. He, be, a mu këthyja me hi, thash, po hi. Më kish pas marrë malli për shpijën, për plemën. Më kish pas marrë malli për qenefin 200 metra larg me shumë. Më kish marrë malli për qenin, qeve e këm lonë qenin. Po dhe parët e qenit dhe mi kishin hongër. Ma kishin tjerë be qenin. Po i mrenda, gratë ishim ledhë, po këceshe, ragadan, ragadan. Po që s'pjo vje marreve. Po të shaj këni pru punën edhe me këcyja. Po dhe ty këna dalë me të prit. Mirë, mirë, nejse. U ulëm. Rrenju zijet, pse të foli me ka 50 herë. Qyshi, nom ti qyshi, qyshi, nom ti qyshi, nom mi ti qyshi. Po, filqia në tokje të mra. Po ti këmë bërti, ndaloni be. Shumë mërë kjo dhe na lodhët. Hop, kënga Ismet Bexhetit. Mirë se vjen Allah. A neze pom si ishmi për mallu, e si të qumë, e qath, e puth, kaj ata, kaj unë e të kajtëm kejt.